sepse ndiqet parja nga burimi deri në destinacion. Garanton mbi të gjitha sigurimi shëndetësor. Partia Demokratike, si që thash, ka detyrim të tregoj sot shqiptarve se me këtë do të drejtoj nesër shëndetësinë. Mund të ketë mjek që e kanë njollosur bluzën e bardhë, që i kanë vërë njoll emrit mjekut, po këta janë shumë të pakët në krahasim me mjekët profesionistë që njohin politikat shëndetësore dhe menaxhimin shëndetësor dhe që janë të aftë të vendosin pacientin në qendër dhe të japin pacientit shërbimet shëndetësore që meritonë. Nuk duat